Të njëjtën, Parlamenti Evropian pritet të hedhë në votim rezolutën lidhur me zhvillimet e fundit në veri, pas sulmit terrorist në banjë së Zveçanit që la të vdekur rështerin Afrim Bunjaku. Votimi pritet të filloj në orën 12, ndërkaq paraprakisht për ngjarjet e 24 shtatorit, në Parlamentin Evropian janë dërguar 5 draft rezoluta nga Parti Evropiane. Mbajtja e Serbisë përgjegjës se për sulmin terrorist, si dhe vendosja e sankcioneve ndaj shtetit serb, janë kërkesat e përbashkëta të 5 rezolutave. Të theksohet rëndësia mbajtjes së Serbisë përgjegjës se për rolin e saj në sulmin e 24 shtatorit dhe nevoja për të vendosur masa kundër Serbisë. Të shprehet keqardhje për faktin që gjykata Beogradit refuzoi thirrjen e zyrës së kryeprokurorit publik të Beogradit për ndalimin e Milan Radojčićit për shkak të rrezikut të arratisjes së tij, duke pas parasysh se Radojčići mori përgjegjësinë për organizimin e sulmit të 24 shtatorit. Në rast se vërtetohet përfshirja e shtetit serb, grupi të gjelbërve Aleanca e Lirë Evropiane ka kërkuar që Serbisë të ngrihen të gjitha fondet e dhëna sipas programit IPA. Kurse grupi më i madh dhe më i vjetër në Parlamentin Evropian PPE, që është grupi i qendrës së djathtë, përmes draft rezolutës ka dënuar fuqishëm kontrabandën e armëve në veri, e cila po bëhet duke përdorur autoambulanca dhe objektet e kishës ortodokse serbe. Dënojmë strehimin autorve të inkursionit të armatosur në veri të Kosovës, si dhe çdo propagandë për ta, glorifikimin e veprimeve të tyre apo mbështetjen politike për ta. Dënojmë përpjekjet e vazhdueshme ruse për të ushtruar ndikim mbi Ballkanin Perëndimor dhe veçanërisht në Serbi dhe në Kosovë, duke shfrytzuar ndarjet kulturore, etnike dhe fetare dhe duke destabilizuar forcat pro-demokratike. Dënojmë në këtë drejtim përfshirjen e mundshme ruse në sulmet e Banjskës. Mes tjerash është kërkuar që masat ndaj Kosovës të hiqen dhe Bashkimi Evropian të veprojë si ndërmjetësues i paanshëm në procesin e normalizimit. Në anën tjetër, Kosovës i është kërkuar themelimi asociacionit të komunave me shumicë serbe në përputhje me marrëveshjet e Brukselit, kushtetutën e Kosovës dhe aktgjykimin e gjykatës kushtetuese.